përmend Imam Kurtubi në tefsirin e tij. Një fjalë për të cilën të gjithë kemi nevojë. Dëgjoje me zemrën tënde këtë fjalë thot. Mendoja se kush pendohet, krijuesi ia pranon pendimin. Dhe se kush është i kënaqur me sunduesin, krijuesi gjithësisë është i kënaqur me të. Dhe se kush e do krijuesin, Allahu e do atë, derisa lexova Kur'anin. Kur e lexova Kur'anin, mu bëi qartë gabimi im. Kur lexova fjalën e sunduesit e gjithësisë, Allahu u kënaq prej tyre dhe ata u kënaqën prej tij. Mësova se kënaqësia e Allahut ndaj robit e paraprin kënaqësinë e robit ndaj krijuesit. Pastaj, kur lexova fjalën e sunduesit të gjithësisë, pastaj Allahu u bëri të lehtë atyre pendimin që ata të pendoheshin. Mësova se pendimi i krijuesit ndaj robit, kjo në kuptimin që krijuesi i jep sukses njerëzit për të penduar, e paraprin pendimin e njerëzit të krijuesi. Dhe kur lexova fjalën e sunduesit të lartë madhëruar, ai i do ata dhe ata e duan atë. Mësova se dashuria e krijuesit për njeriun e paraprin dashurinë e njeriut për sunduesin e gjithësisë. Prandaj mos thuaj, kush pendohet, Allahu ja pranon atij pendimin, por thuaj, Allahu ja bën të lehtë robit dhe i jep sukses të pendohet, pastaj ja pranon atij pendimin. I lartë madhëruar është ai. Vëllezër dhe motra, të gjithë jemi gabimtar, por më i mirë është ai që pendohet. Çfarë pret? Lutë Zotin e botrave të të falë dhe më shirojë.